artistin Ges Rabo, i cili jo pak po për një vit bën një dekadë që merret me muzikë dhe kryesisht në zhanerin dhe në rrymën hip hop, e ndërkohë përmenda dhe zhanerin sepse pak më parë më thënë se ke mbaruar për regji. Po, aktualisht jemi edhe në këngën magjike që marr pjesë me balad, këtu marr pjesë me rap, është një ndërthurje, rrymash i po eksperimentoj, po me zi po presë se kam kohë pa bëj një koncert kaq madh hip hopi. Me zi po presë në gjithem të skena dhe ta shio edhe njëra ta adrenalinën që tjetë hip hopi fund fundit. Dërgo, materialet i hip hopi ti shkruan vet, apo? Sigurisht po, sigurisht po. Kam sot performansa që të këngëve cilat nuk i kam publikuar, do jenë performansa ekskluzive. Edhe... Për shembull, na thuaj pak tituj, ti dim ne para prakisht. Shiko, unë them vetëm i gjo, do bëhet lartë. Do bëhet lartë. Pra ke ajt vetë besim se atë këndosh live? Yes. Ti e shikon kulturën hip-hop në Shqipëri dhe përfshirjen e të rrymëve? Sigurisht që hip-hopi ka vite si kulturë në Shqipëri, po duket se viteve të fundit nuk është se e ka të kulturën e dur, pasi njerëzit janë fokusuar në rrymat tjera, shpesher hip-hopin e krahasojnë me një stil të dhunshëm, që vetëm ka pislishet e rrugës, po faktikisht hip-hopi ka lindë për me përcjell mesazhe shumë më revolucionare, kështu që njerëzit duhet ta kuptojnë këtë dhe të bashkohen pak me kulturën.